Për një Pisa. Në çfarë ore keni avionin? 9:30. Dhe kanë bërë të gjatë. Ju ka njoftuar? Ja, s'ka njoftu njeri. Keni asnjë informacion? Ja. Që më kom fillu qysh nga ora 5 nga Kosova, ma marrë deri këtë. Ta shtoj një mbyll. Unë e mura vesh i gjysmërve ma heret, rrugës. Qa t'i bëjmë? Çfarë do të bëni duke qenë se aeroporti nuk po funksionon? Po qa do të bëj? Do të shikoj, do të gjena një mënyrë tjetër, o do të kthejna mrapsht Kosovë. Qa të bëjmë? Është shumë keq. Do të me të njoftu për mas. E meno pak prima, po ju kështë. Do të me na njoftu ma për para. Çdo numër telefoni për me të marrë kontakt kanë pas. Se ja u kanë dhënë gjitha dhonat, gjitha numrat telefonit e krejt. Çfarë të bëjmë? Në cili destinacion do të udhtoni? Italia. Në çfarë ore keni udhtimin? No, 12. Ju kanë thënë se ju kanë dhënë ndonjë informacion në lidhje me funksionimin e aeroportit duke qenë se nuk po funksionon aktualisht? Jo, s'ka nësi. Nuk di gjë fare. Nuk ka informacion, do presin dhe sa të njoftojnë. Nuk do niseni në orën që ju kishit prenotuar për televizor? Nuk e di, në 10 thotë do t'japi informacion, nuk e di çfarë. Shofi. Përshëndetje, do udhtoni gjatë ditës së sotme? Itali, Në çfarë ore keni udhtimin? 9:35. 35? 9:35. Ju ka njoftuar se si do të vijoj gjatë ditës së sotme duke qenë se fluturimet janë pezulluar në aeroport? Vetëm në anulluar asgjë tjetër. Renovohet.